Vetëm 20 lojtarë përfshirë këtu edhe të rinj të akademisë ishte pjesë e vllaznisë në ditën e parë të stërvitjes. Një numër shumë i vogël futbollistësh që shqetësoi mjaft trajnerin Cungu pasi me një grup të tillë është e pamundur të vazhdohet. Por situata do ndryshojë në ditët në vazhdim. Ky është premtimi i administratorit Gjurezi. Ai thekson se këtë javë do vinë pranë ekipit shumë lojtarë. Javën në vazhdim do të kenë lojtarë tjerë. Do të ketë lojtarë që do të vinë për të provu të vllaznia në vazhdimësi. Edhe tjetër në kohë që në javën në vazhdim do të jetë ditë që mund të jepet mundësi edhe ndaj lojtarit tjetër nga akademia, edhe ndaj ekip tjetër që mund të provohet. Pra, në këtë moment fillon i fazë përgatitore edhe seleksionimit për sezonin e ardhshëm. Krimi një vllaznie dinjitoze, thon Gjurezi, është detyra e tij dhe të gjithë drejtuesve. Në ena të hapun që të afrojmë lojtarë të mirë dhe a marë për sipër që të bëhet një vllazni më e mirë në të ardhmen. Dhe është një ndër detyrat tona me marrëdhënisme të tillë. Po të krahasojmë me të tjerë, na kena në fund fundit një bosh, kena një grup lojtarësh që do të vazhdojnë, kam thënë edhe herë tjera. Megjithatë, jena kena mujë që vazhdojmë kontakte një pas njëshme me disa lojtarë. Shpresoj që të arrijmë marrëveshjet. Por, a do të nisë vllaznia sezonin e ri në shtëpinë e vetë në Loro Boriqi? Moralisht në takën. Dhe me keni sinqert pytjen, nuk ka se është vendosur se kush do të jetë ekipi që do të luajë ndeshjen e parë. Po vllaznia do kanë në shtëpinë e vetë, moralisht i takon. Këtë javë, pranë klubit do të vinë disa lojtarë në provë nga tregu futbolistik vendas, por edhe nga jashtë, ndërsa drejtuesit shkodran vazhdojnë negociatat me dy lojtarë të Superligës, emrat e të cilëve nuk do bëhen publik deri në momentin e zyrtarizimit.